Tashmë agjencia e zonave të mbrojtura Shkodër ka një projekt konkret për parkun kombëtar të Alpeve që do të përfshi 86.000 hektar sipërfaqe. Specialisti Tonin Masaj tregon për Star Plus punën e realizuar mbi planin e menaxhimit të këtij projekti, që së shpeti pritet të miratohet nga Ministria Përkatëse. Jemi kontributorët kryesorë për hartimin e një plani menaxhimit, që në këto pak të 10 vitet e fundit jemi mësuar që këto planet të hartohen me ekspertë huaj. Jemi ata së bashku me ekspertë që ka afruar Ministria e Mjedisit, me bashkëpunim me Universitetin e Shkodrës, me bashkëpunim me Universitetin e Tiranës Shkencat e Natyrës. Është bërë mundur mbledhja e gjithë informacionit, sepse gjithçka është shkruar, gjithçka është përfunduar, gjithçka është konsultuar paraprakisht me komunitetet, sepse ka qenë një fazë mjaft e rëndësishme edhe konsulta me banorët në cilët jetojnë në këtë zonë. Dhe sot plani menaxhimit, cili është i përfunduar, është në Ministrinë e Linës për të marrë dhe menimin e tynët, pastaj për të kaluar në qeveri për vendin e Këshillit të Ministrave. Për specialistin Macaj, ndërtimi i heceve paraqitet një ndër problematikat më shqetësuese që konstatohen në territorin që do të përfshi parku kombëtar i Alpeve. Një problem kryesor që sot jemi përballur ne është menaxhimi i metrorinave urbane në zonën e mbrojtur në Theth, Valbon. Kemi gjuetin e palishme, është sporadike, është shumë rrallë, por ekziston si fenomen. Një problem shumë rrejësor këtu është edhe ndërtimi i heceve. Biles zona Valbonës është e ekspozuar tepër nga kjo problem, sepse aty ka një koncesion rreth 70 centrale. Nësa në pjesën e zonës Thethit edhe në zonën e Kelmenit, kjo problem është më i vogël. Krimi këtij parku, i cili do të jetë më i madhi në rang vendi pasi shtrihet nga Vermoshi në Valbon, është me rëndësi të veçantë pasi do të shërbejë si bazë për krimin e zonës së parë të mbrojtur ndërkufitare me Malin e Zi dhe Kosovën. Ndërkohë, parku kombëtar i Alpeve përfshin dhe dy parqet kombëtare ekzistuese, atë të Thethit dhe Luginës së Valbonës.